Dështon procesi i zgjedhjes së anëtarit përfaqësues të studentëve në bordin e administrimit të Universitetit të Tiranës. Afati i dorëzimit të kandidaturave ka përfunduar në 11 shkurt, por burimet bëjnë me dije për Ora News se nuk është paraqitur asnjë emër, duke çuar procesin drejt dështimit që në nisje. Sipas kryetares së Komisionit Institucional të Zgjedhjeve Majlinda Keta, asnjë personalitet publik nuk u vetë kandidua, ndonse në disa media dhe websajtet të Universitetit të Tiranës u bë ftesë publike për pjesëmarrje. Pakti për universitetin parashikonte që një nga 7 anëtarët e bordit të administrimit dhe që përfaqëson Ministrinë e Arsimit do të zgjidhen nga studentët. Këta të fundit do të duhej që më datë 25 shkurt të votonin kandidatin e preferuar dhe 3 më të votuarit do të shkonin Ministrisë së Arsimit, e cila ka tagrin për vendosjen e kandidatit fitues. Por deri më tani, asnjë prej proceseve nuk është realizuar. Në këtë rast do të duhet të jetë Ministri i Arsimit Besa Shahini që duhet të bëjë sërish hapjen e procesit, ndërsa Universiteti i Mjekësisë ka shtyr afatin e aplikimeve. Në faqen zyrtare, njoftohet se ky afat shtyhet deri më 18 shkurt.